Përshëndetje nderuar miq të ABC News, do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Sipas Meteoalb, alternime me kthjellime zë vranësirash do të dominojnë kryesisht me zeun, po ashtu dhe Europën lindore, ndërkohë vranësirat të dëndura, rreshtje shiu dhe her pasere erë të vrullshme do të përfshijnë pjesën më të madhe të Europës qendrore, po ashtu mot të paqëndrueshëm me vranësira dhe rreshtje shiu do të kemi në Britaninë e Madhe. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Sipas Meteoalb, alternime me kthjellime zë vranësirash do të dominojnë kushtet meteorologjike në gjithë territorin shqiptar deri në mesditë. Mbasditja do shoh vranësirat kryesisht në ulëtësimin perëndimore, më pas do zhvendosen në zonat lindore dhe juglindore ku do të kemi rreshtje të pakta në zonat izoluara. Mbrëmja do të kthejë kthjellimet, ndërkohë temperatura do të rritet në orët e para të mëngjesit dhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 10 gradë Celsius në zonat malore në mëngjes, në 30 gradë Celsius në mesditë në Bregdet. Era do të vijë të frymëzatare me shpejtësi 35 km në orë dhe drejtim jugor dhe jug perëndimor. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dallgëzim dy ballë. Shohim tani tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Europës. Ndiqim grafikat. Shqipëria sot. Europa sot. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas Meteoalb, kthjellimet do të dominojnë kryesisht nga dishullin iberik, po ashtu në Europën lindore, ndërkohë pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të dominohet nga moti paqëndrueshëm me vranësira rreshtje shiu dhe her pas here stujere. Konkretisht më të dukshme do të jenë zonat qendrore, Europa veriore dhe në juglindjet e kontinentit evropian. Do të njihemi tani me parashikimin e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas Meteoalb, kthjellimet pakta dhe vranësirat dëndura do të dominojnë kushtet meteorologjike në gjithë territorin shqiptar përgjatë gjithë ditës. Më të dukshme gjatë paraditës do të jenë ekstremin verior, po ashtu dhe në jug. Mesdita do të shohë vranësirat në pjesën më të madhe të vendit, duke gjeneruar kështu rreshtje shiu dhe her pas here shtrëngata. Mbrëmja do të vijojë me kthjellime kryesisht në ulëtësirën perëndimore dhe në zonat e ulta, ndërkohë vranësirat do të kemi në zonat lindore. Temperatura do të ulë në orët e para të mëngjesit dhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 10 gradë Celsius në zonat malore në mëngjes, në 26 gradë Celsius në Bregdet në mesditë. Era do të vijë të frymëzatare dhe e fortë me shpejtësi 35 dhe 40 km në orë dhe drejtim verior dhe veri perëndimor. Kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe të Jonit të gjenerohet dallgëzim 3 deri në 4 ballë. Ky pra ishte dhe moti për ditën e nesërme. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne, tani do të shohim tabelat dhe temperaturat minimale dhe maksimale të qyteteve kryesore të vendit, rajonit dhe të Europës. Bashkëmirëpafshim. Shqipëria nesër. Europa nesër.